Média Toxor! Përshëndetje toksore. Kjo është Sofia. Ishet në Zeza Albionde, balerinë dhe feministe, vazhdo për Olimpik, asistente e në Sofi, që në ndihmon në gjithë shka që ka të bëjë, e referohet dhe jashtë dhe në brënda. A i zotria atje që e DJ Qeri, jemi në për një pjesë të parë dhe emisioni zonë e lirë sot, zonë e lirë 627, sezoni 16. DJ Qeri matë tashmi të kontalizuar. Ish publiku kino studios, rrëdo dhe me të veshu pjesish me Zeza. Kjo është ideja Alfredos. E ka kapë Alfredo në ajo që publiku të vishet po thuaj se me Zeza si puna ime, Sofis dhe DJ Qeri. E Zeza është në gjyra jo në preferuar. E sigurisht nuk haroj. Nuk haroj si çdo të prente, tash me tradit. Të kem me vete, për vete edhe për ju, mikun tuaj të preferuar. Gjithë kalamaj që përna shokin të omende për të kritu. Gjertusi në bukru e shokin. Operatorët e klanët dhe teknikët audio, video dhe ledio mbi koka tona që na përgjon të gjithëve. Përveç DJ Qeri që na kënaqë muzikën e ti, unë kam sigurisht dhe një ndihmës tjetër që e përdore pas here për qef, ku Qeri më ka vendosur me porosin ti me vetëm disa muzika, ky quhet sampler në frëngjisht, në shqip nuk e di si quhet, po është një kompjuter që lëshon muzikë. Nuk kemi për shumë, kur publiku është i lodhur dhe nuk përgjigjet, kemi duhet o kitjet falso, ja di gjojni, po. Op, dhe ju në shpiku i toni se janë këta, në faktio, jo. Kur këta s'janë, është kjo, është kjo. E këtë kuptim, televizioni nuk do të marrë shumë seriozisht. Pastaj ka thënë Qeri dhe vendosi vetëm 5 jingla të vjetra, që kanë lidhje me rinin time, shumë një nga ato, për shumë dhe shkjo. Francesco De Gregori dhe Lucio Dalla, ose për shumë një tjetër, falni, pasoja dhe gripi të ndë vazhdojnë, një tjetër për shumë, që është anglisht, Muset et hont et hot juicy horny 98. Ose për shumë kemi Puff Daddy në math, Puff Daddy, unë i them Puff Daddy, Come with me. Janë gjinglat farë të emisionit tim, farë dhe me të gjinglat hit të emisionit tim, legendare, ose për shumë që kanë ka rezistuar 15 vjetë tashme këto, këto gjinglat e nuk do ikin do njerë, ose i tjetër për shumë që është mistik, që është legendare dhe kjo, që lëndano i famë shumë. Në situacione politika në me buon. Në fakt nuk ka qenë asnjëherë e mirë, prandaj kjo jingle është gjithmonë aktuale, se mund të përdoret në çdo kohë, situata politike. Për shembull, ose një tjetër Fatman Scoop, Be Fefuel, ose në version putain, është anglisht e gjitha ja dëgjoj. E, dhe kërë publiku nuk funksionon? E, dhe beqera fjala, duat ju lajmëroj të gjithve se celulari që përdorë unë gjatë emisionit për që administronë Sofia për qefin e vetë, apo jo Sofi, ka një numër të thjesht 068 20 02 868.
Ky është një numër ku ju mund të kontaktoni për gjithë shka që keni nevoj, dhe që doni të lajmëroheni, vetëm me të numër 068-20-02-868. Në emisionin Zonë Lirë, sot është 627 numri i emisionit. Kemi hyrë në sezonin e 16 zonë e zotrim për t'ju kujtuar që kjo emision ka filluar në vitin 2003 dhe vazhdon për qefin e tij në maja të larta shumë. Me qëra fjala, që mos ju bezdis, jemi fiksë në momentin ku unë do ju them sonte se, përveç të ftuarit tim të parë, ora është 21:05 minuta, me qëllim e bëra këtë, do të kujtoj të gjithëve se është duke vërdallosur si hije në për Tiranë një personazh tmerrësisht misterioz. Nuk e di keni dëgjuar apo jo, bëhet fjalë për një guru, është një guru indian, që thonë vjen vërdallë me banane. Kush e ka parë gurun indian në për Tiranë, i famshëm shumë ai guruja, ka me vjetra me qindra njerëz që shkojnë tek ai e takojnë sepse ai mëse duke të jep zgjidhjen e jetës. Ai të shpëton nëse ke një hall. Guru indian, pyta. Nuk ja di emrin, kam lexuar lart e poshtë, do të jetë shumë i famshëm. Do isha shumë interesuar ta kisha në emision një ditë. Kush e gjen? Ta lajmëroj që e kërkon Arjan Çani, një djalë që bën një emision Zonë e Lirë për 16 vjetësh. Do rritesha shumë, nuk kam absolutisht asnjë ide në mendje se kush mund të ishte personi që të më sillte. Po e njoh të gjithë ju që më po e njoh. Po keni ndonjë kontakt me të, të gjithë ju që më shikoni? Është një guru indian që vjen vërdallën për Tiranë me banane. Mos u pyesni Arjan, po kjo banane ja çfarë është, se nuk e di. Është një guru indian. Po e kapët, lajmëroni dhe vjeni në kontakt me mua 068-20-02-868. Thonë që është i papar i padëgjuar. Thonë që në gjithë këto shekuj që kanë kaluar, Shqipëria s'ka njohur ndonjëherë një guru të tillë që ndihmon ka njerëzit në nevojë. Po kur them njerëzit në nevojë, se kanë fjalë për njerëz të varfër, ë? Zakonisht tek ta lloj gurush, shkojnë zakonisht njerëz që kanë shumë para, që janë të pasur, po që s'kam më nevojë për asgjë në këtë jetë, ke parasysh që bëjnë këtë lloj shqetësimi. Ai guruja i ndihmon, i jep shpresë, i jep një perspektivë, i jep një gjë. Është një guru indian me banane në dorë. Lajmëroheni dhe jepi një numrin tim, aty ose sekretari i tij 068-20-02-868. Vjen me banane vërdall. Personazhi do ftohet tani në studio zonja Zotrin në 27 shtator, nëse nuk bie shi. Ju ja fjalën do performoj në një amfiteatër që është bërë Tuteli Qeni, së bashku me bandën e tij për të festuar 10 vjetorin e krijimit të grupit, të bandës. Jam i mbitur që gjithë femrat, gjithë gocat, gjithë zonjat që po na shohin këto momente, atë kanë shumë qef. Gjithmonë kanë pasur qef. Ai është 33 vjeç, ka fiks moshën e Jezu Krishtit, e Jezusit. 33 vjeç në momentin që po flasim. Është nga Prishtina, është 1,90 cm i gjatë, pra 1,90 cm. Është beqar, vazhdon të jetë beqar, dhe vjen në Tiranë për koncertin e tij recital që e titullon Mbreti i Natës. Një muzikë që të lë një shije komplet tjetër nga ato që jeni mësuar të dëgjoni kohët e fundit dhe që janë vërtet rëndomta. Ftoj në studio, besoj e kuptuat se për kë kanë fjalën. Drena Bazin. Qeshu me mu, se sot mbretër jeni ju, për çka se t'jesha me tu. Ai që t'alli me gjithë kanë që vu. Pam parajra, pam parajra, pam parajra. Drena Bazi me Duart Rogidhje. Po DJ Qeri, ka tjetër. Regimi,
I bjet e ndër një vjen të amfiteatri liqeni zë të rinjë, po kemi dhe një vjetër me dreni, jashtë i goni, ja. Gjithmon do t'jema forteje, do e si bashku dhe qata ti je me mu. Veç ti e ti nën sot e du, për e me mu. Ti më thu, gjithmon do t'jema forteje, Drena Bazi, koncert recital, të ejtër sonu krashin, të amfiteatri, një vijqeni, pashka më bandën e 16 vjeta, Drena. 16 vjeta. Bashkë me bandën Dreni, që ose nuk bieshi të ejtër që vjen, të amfiteatri një vijqeni me 16 vjeta, gjithë banda. 10 vjetori. Banda ime, plus ka marrë instrumentista këtu që i kam, që i marrë zakonisht, është Kelly Guga me shokt, Brikel Guga. 10 vjetori i Zig Zag Orkestra. Jo. Kjo është bo ajo, për 10 vjetorin është bo në 10 orë atë në katedralë. Po ky koncert zezdan me çarasti bëhet jo. Kjo është koncert. Kjo është koncert zezdan shumë të mirë që si thash dot jo. Bukur shumë. Atëre, atëre Dren me qira fjala para se të më thuash diçka për koncertin, më lejo të bëj një prezantim të shkurtër fare se u bën ndoshta më shumë se 3 vjet që s'kam. 3 vjet. Fix 3 vjet jam bu. Ti si gjithmonë nuk dyshon Dren, nuk dyshon fare, shik, elegant, veshje e papar. Derit. Tamam, djali i preferuar i gjithë mamave që po na shohin këto momente, vazhdo të jesh beqar. 19 i gjatë. Dhe nuk ke absolutisht asnjë plan të lidhesh dhe të krijosh një familje, nuk ja vlen apo. Si dihet? A? Nuk i dihet. Nuk i dihet. Unë thash para se të hyje që ke moshën e Jezusit. Po e dëgjova. 33 vjeç. Moshë bukur shumë. O fillon gjithçka, o mbaron gjithçka në këtë moshë. Vërtet. Dren ti e di. Ti ke ndërmend të vazhdosh apo jo? Nuk e lodhur fare. Është vetë fillimi, po është vetë. Nuk e lodhur. Jo, absolutisht. I paparje. Do të thon Dren që në dialektin geg është geg, po. Dren se në dialektin tosk, tosk është dreri. Dreri, bukur shumë. Kafshë pa parë dreri, besoj e keni parasysh drerin apo jo me ato brirët e bukura të gjitha këto. Je djali Ferida Bazit, Dren, një gitarist shumë i njohur i viteve 80 në Kosovë, dhe ke konkurent vllajin tënd, Arta Bazin, dhe ai këngëtar edhe më i gjatë se ty, sa është Arti? U duhet të jetë një. Ka kap dy? Jo. Jo. Jo, si më. 19 ca. 19 ca. Ndërkohë ke edhe një motër Dren që quhet Rina Abazi. Rina me se merret, nuk ka lidhje me muzikën. Jo, Rina s'merret me muzikë. Rina ka bo punë ndryshme, ka bo reklama për kompani të ndryshme, ka qenë fytyrë shumë pra merret më shumë me bime ndryshme, po është domethënë ka mbaru për marketing. Ka bo... fëmia i vogël i shtëpisë kush është Dren? Rina, pikërisht. Është Rina. Ti je i pari jo? Unë jam i pari. Ti je i pari. Arti i dyti, Rina e treta. Po. Kot më të pyet ju jetoni të tre në një shtëpi? Po. Pashë prindrit? Po. Prishtinë. Po prindit për shumë nuk janë shqetësuar fare që... Jo, se kemi shpinë shumë të madhe edhe... Nëse unë me qenë se s'jom shumë shpesh në Prishtinë, atëre kjo ka kuptim. Ndërkohë që Rina dhe Arti janë më shumë atje. Po. Ata nuk kanë qefë të ikin nga prindit. Po, jo. Se di. Se di. Po ti ke gjithmonë dëshirë të kthehesh te mamaja dhe... Po. Gjithmonë Dren, a? S'ke ikur dëshira. Dhe thonë që vjen një moment që çunat sidomos, kanë një dëshirë të ikin. Jo, unë në periudha ndryshme edhe kom jetu vetëm, po... Por gjithmonë dhomën e ke atje? Po, gjithmonë e kom dhomën time. Dren, në fakt, përveç muzikës, pasioni yt i dikurshëm, ka qenë futbolli. Në atë kohë, ti Dren ke luajtur me disa klube në Prishtinë, ke punuar dhe si model për reklama ndryshme, ndërsa diplomën e ke mbrojtur për jurist, por do të thënë nuk e punuar asnjëherë në një zyrë juridike, asnjëherë. S'kam punuar. Në fakt, mirë ke se punë më të bezishme, nuk ka. Shpresoj mos punoj. Të merr. Një kohë gjatë. Të merr kur e mendon. Punë më të bezishme, e imagjinon jurist pyeton ai. Fundi botës. A kuptoj që në Shqipëri ka kërkesa pa fund për të bërë jurist, dhe thënë që ka i problem në këtë vënd, e njeri që futet me i qef të madh për të bërë jurist, plak. Për të fut vete sa kraudrën, kërë e me donë. Ja, tipi zgjuar. Kam baruar juridik, dhe thosh, shpresoj mos punoj asnjëherë.
E me qëra fjalla Dren, fillimet e tua kanë qënë si gitarist me grupe Roku. Me këtë grup të njohur ke performuar Dren? Kam lutë me Kthjellu, me Jericho, me Sansara. Me Kthjellu? Po. Si që vete djali që këndon? Mentori, Hazir. Mentori. Vazhdon mentori të këndoj? Po, po. Vazhdon tjetë pak bullafiq? Therën e fundit që e pash në duke? S'po dopsohet. Nuk po dopsohet. Jo. Po mentori tani është tek pull, apo jo? Urdhë? Është këndon vetëm mentori? Po, po, ka. Po, po, single. Po grupi është më Kthjellu, jo? Jo, jo, s'ekzistoj. A, nuk është më? S'është aktiv. Ndërko, në Shqipëri u bërë e njohur Drena Bazi, këtë bëhet për gjithë një publik të ri që, ndoshta, s'te kanë ndjekur në atë kohë, bërë e njohur me duetin Ti dhe Unë me Anjeza Shainin. Dhe e bukur është, a dim që ku ndodhet Anjeza Shaini, se ka ikur jashtë, është martuar. Është e Londër, është martuar me një anglez në duket. Ajo është, ajo për shumë u shkëput komplet nga Shqipëria, kam shqipen. Unë ka kohë që zgjoj me për atë. Kam frikë që po. Du të ketë reguluar jetën e vetë andej. Po, po, është mirë, kam taku në Londër. E ke taku? Po. Po, smerët me muzika, Anjeza. Po, së është aktive, në është apon për që, po. E, Dren, me orkestrën ke filluar në vitin 2008, dhe duhet thënë që historikisht ke bërë një muzikë të veçantë, më gjithmonë ke pëlqyer, ta kam thënë këtu në studio, elegancë për parë, shik, niveli lartë, jo lumë, jo lumë, jo vulgë, jo vulgë. Duhet ta duash muzikën tënde, sigurisht nuk është një muzikë komerciale, edhe pse ti herë pas here ke bërë klipe dhe ke bërë këngë të cilat janë mirëpritur nga një publik i gjerë, prapë ti ke vendosur të mbetesh te 20%. Nuk je ngatruar me 80% apo jo me lumin, a? Kam tentuar me rujt atë që kam bo prej fillimit edhe që më ka pëlqyer dhe e kam meritor një dhuratë rokitje. Zig Zag Orkestra, zonja zotrin, që ju mund të shihni, të enjtën në qofse nuk bie shi. Sa herë ke thonë ti këtë në qofse nuk bie shi, do bie shi pa tjetër. E di pse, se të pash që të martë në prishet koha, blak. Po, e di. Edhe nesër në qovë se bje shi, që të shëndorën tonë, të shtynja, po. Shtyjet, po. Po e marim vesh këto ditë besë. Ale dio. Ale dio. Këngët e Drenit e mbajnë shi unë. Nuk e kuptova, ale dio, si? Këngët e Drenit. Këngët e Drenit e mbajnë shi unë. E mbajnë shi unë. Është bukur shumë edhe në shi. Ja, s'diskutohet, problemi është i publikut. Problemi është i publikut, se unë kam e kam atë... Ti thua publikut, o jo është ai shumë nga muzike e Drenit, sa një du dërët... Shumë i bukur, ta gjojnë shijet e muzike. Edhe mund pëlqen ideja. Pra Dren, leta themi, mund të marrin dhe të qatra me vete. Shpresoj të mos jetë në i shi, kështu rebesh shi ju, i rëmbyshum. Letjo, shive qik meteon të lutem. Shive qik meteon, si do jetë meteoja. Shive qik meteon, letjo dhe më thuaj pa. Okej, jadashma. Se unë e kam eqë nga interneti se vinë mesaje, ndërko që... Me gjitha fjala Dren, një mix mes muzikës jazz dhe asaj balkanike, ky është profili i muzikës të ndeja, bëjo. Po, është. Me bazën tek muzika shqiptare, i ke realizuar shumë krijime si kanta autor Drena Bazi, por ke risjell dhe këngë të vjetra nga emrat më të njohur të muzikës. A mund të përmendësh disa emra? Po, është për shumë ka nga Ideur Jam, që është nga Nizmi e Pagarusha. Edhe ajo ka qenë një remake. Pastaj është kënga Lam të Mirë nga Muarem Qena, që është... Sofi, si dhe pak kitarën të këtë Dreni, që mos e lovin Drenin. Kitarra duhet jetë? Kitarra është aty poshtë, po pretë. Është e grimi, a, është të Hop, Sofi ule pogën. Jo, më duk që po e të rejtë zvarë. Jo, jo, jo. Të duk që po e të rejtë zvarë? Jo, jo. Jo, jo, se nuk e po Sofia të gabim. Sa i madhë që i e, bre. E, Dren. Edhe gitarën e ka të bukur, e pyton, kur e vendon. Gjyre kuqe e lezeshme. Kjo është gitarë akustike, Drena, po jo? Jo, është elektrike. Elektrike. Po, thjesht ka rezonancë edhe akustike, kështu që... Dëgjohet mirë me i fjalë. Po, po. Nuk ka nevojë në asnjë gëzimi i mikrofon. Jo. Je i sigur, Dren? Po, po, besoj që po. Okej, që atë bëj? Asa i lezeshëm që është, e pa profesionistin, ej! Ja, i se ka që. Është super profesionist dhe e pe një moment, i pas i regulloj telat,
nuk e dija u pa apo jo le dio. Ngjeri më me rregulloi telat, më pa mua kështu dhe tha. Më pa mua tha, "Okej, okay, ç'a të bëj?" E ke pasur me i modestit të papar. Ndërkohë që s'është fare i detyruar, unë i thash, "Drent, lutem merre kitaren, qoftë ta mbash atje." Nuk e detyruar të luash, sepse ti nuk je fringo i ri, je këngëtar dhe këngëtarëve të me eksperiencë dhe me përvojë, nuk i thuhet aman na luaj diçka. Vetëm kur janë shumë modest, Dreni është nga ata që është modest. Dhe Dreni tani do na luaj diçka. Drent, na luaj diçka për qefin ton, një këngë që e njeh gjithë publiku shqiptar. Jo, me qenë se koncerti që do mbahet me 27, në qoftë se nuk bie shi. A? Ka... Një që me shiun. Jo, ka titullin, mban sloganin Mbreti Natës, atërë do e luj Mbreti Natës. E thashmë, Mbreti Natës që vetë, po. Dhe ka nga është Mbreti Natës. Mbreti Natës. Pjesë albumi Tri me Syesh, e kemë dëgju edhe ti ma herët. E ula kokën bibanak, e shpirtin e lash për tokë, zdi apën dëgjot, me vetëmin që lecisht, për gdhel flot, i mbylla sy, e qela zamën, e janisa me knun, kongën e shpirtit tim të marosu me plëndum. Qeshu, qeshu me mu, se sot mbretër jeni ju, për çka se dje isha vetun, aj që talej me gjithë kënd që vun, qeshu, qeshu me mu, se sot mbretër jeni ju, për çka se dje isha vetun, aj që talej me gjithë kënd që vun. Drena Bati, zonë e zotri. Qeshu, qeshu, është i maf, a? Është i papar. Dren, me sa instrumente mund të luash përveç kitarës? Kitarën e kam instrument parsor, në primar. Bilezun jam kitarist që lun, që kënon, nuk jam këngëtar që lun kitarë. Unë jam po, të amam kitarist që kënon bukur e pe. Po luj edhe në instrumente tjera, nga pak... Nga pak. Po, piano përse. Për shumë për qef? Po, pak Kur piano... Kur je diku me miq për shumë që ka një piano në një lokal në të bukur në një tip? Pak piano, pak bas, pak bateri. Gjitha nga pak, do me thonë, i njof, po me lujt, luj gitarë. Gitarë. E më përqeo kjo, kitarist që i këndonë. Po. Nuk ja këngëtar që i bi gitarës. I tënë se buku ishte kjo plak. Me qëra fjala Dren, me bandën ke performuar në vende ndryshme me styre, edhe në disa evente të rëndësishme, si që janë jazz festivalet po. E një ora në Paris. Jazz on scène. Jazz on scène. Fête de la musique. Në scène, pourquoi c'est écrit avec I? Sepse e shkruar me I scène? Nuk Sien. E di, nuk e di ku shë ka shkrujt. Ndo është gabim? O, është gabim. Sunset Festival. Po, Sunset. Mm. Pasaj, kjo boat në anglisht si, si lexohet boat? Jo, është... është tek... Beach Festival. Jo, boat. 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 Zdo thëmë boat. Boat është... frangjesht harova si i thonë. Boat është anije, varkë. Anije, a, dakord. Dakord, si bato? Frangjesht? Bato, bato. Bato, bato. Bato. Është ke de la rape, de bato, diçka. Dakord. Edhe fet de la musique. Po, fet de la musique. Pra, në Paris ti ke shkuar disa herë për të kënduar. Kam shku shumë herë. Këto 5 vitet e fundit kam bënë 15 koncerte atje. Dhe frëngjishtën nuk e mësuar as pak. Kam shku në kurs. A? Kam. E ke pas vështirë? Kurs pak. E ke pak vështirë. Po. Ne do të sakamë tani. Një sekond, një tjetër sukses faleminderit Sofi, e shumë mirë zemër. Një tjetër sukses Dren shënon me natën, me këngën Nata. Po. E cila u ble nga kompania prestigjioze hollywoodiane 20th Century Fox. Kemi folur për këtë herën e fundit kur kam marrë edhe për këtë. Zezës kemi folur. Po, mirë. Gjithmonë si për herë të parë, plak. Po. Njerëzit harojnë, ekrani ishte ter. Gjithçka që thuhet në ekran fluturon, zhduket. Prandaj duhet thënë gjithmonë. Si kolon zanore e filmit Let's Be Cups. Cups.
ku luan aktori Andy Garcia. Andy Garcia. Ndërsa albumi, dhe në këtë normalisht, u me sigurit të kam pyetur, sa ka qenë zarfi që ke marrë këtu, kotë jemi kurios të dim. Në momentin që u ble, jo, paka shumë, nuk dua shifrën e saktë. Ka qenë serioze. Ka qenë serioze, vërtet? Normal, sepse është 20th Century Fox, apo jo? Po, ka qenë shumë... Pa ata kur e blenë një këngë, ata paguajnë plak. Normalisht. Sepse të blenë drejtat. Pyta. Për gjithë, do me dhënë, blenë komplet drejtat për gjithë transmitimin. Ama le dhjo ma gjithë që këngë nata, plak. Qërë, këngë nata Drena Bazi, pa gjendot? Ja, nuk është kjo nata. Kjo është mbreti natës. Kjo është mbreti natës, ndua këngë nata. Bonsen, bonsen! Nuk të blendë i gjithë pot 20th Century Fox. Nata. E meriton. E meriton. Albumi 2 të Drena Bazi titullohet Mes Yjesh, ku bën pjesë dhe klipi Deja Vu. Dhe këtë do na i dëgjoj Ledi ose Çeri jam i bindur, o njëri jote ju do e gjej, Deja Vu, në klipin e të cilit shfaqet një këngëtare me emrin Evi Reçi. E kam pasi në studio Evi Reçi, e përmënd. Pa të dhjim. Sa ti bëk të pytin pasaj. Pa të një lidhje me Evi Reçi, Drena Bazi, në të sako. Jo fare? Kështu hapën lafet? Jo. U them lidhje, pati një moment të... Jo, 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 Evi me një prej vitësh edhe, Evi me qenë se ishte në Firenze, më ndimoj shumë. Jeton Itali, Evi, apo jo? Jeton Itali, tash është këthyrë. E lezeqme e vajzë? Shumë e lezeqme, shumë e mirë. Mua më ka bërë për shtypje e kur ka në studio, kishte një elegancë dhe, kishte një sharmë, kishte një... Shumë e mirë, edhe moment fundit është vendosur asisht, unë e thash, s'kam thash një gocë, se më duhe një gocë, edhe i thash, apo vjen ti? Bravo. Po, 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 një fjallë jepin... A të përqendet, përqendet mënyra si këndonte? Po, po, Evi është si aktore në video. E di. Po të përqendet, kur them si këndonte, përqendet... Pëlqen, Evi, më pëlqen, është interesante. E takon shpesh? Jo, se takoj shpesh. Edhe Evi është beqare? Po, po, besoj që po, se dim fakta është beqare. Dakor. Si a një dashur. Êshtë aktore, po ndërkohë nuk është se luan të një Ka një emision në radio, në Firenze. Jo, në Shqipëri nuk bën asgjë? Shqipëri, po më duket që po dojnë me bo një emision në sajnë, por nuk e di saksë. Dakord, dakord. Evi, që se në shikon, jam me Drenin, jemi pritur në studio, në ka parë malë, Evi për ty. Po, qëfar thonë për ty, Drena Bazi, mediat në përgjithsi, begojt e liga, sigurisht, Drenë, Ata që të janë gjelozë dhe që të kanë i natë, se të ti ke esur në karjerën tënde dhe je bërë dikush, thonë se si dhe si francez, këtë janë tipik idiotë, dhe thonë që si dhe si francez, pra se je natyrë indiferente dhe pak arogante. Arogant që jomë, për që silëm si francez, dë doja të silësha si francez, sepse është kompliment për mu. Ja, po francezët, se francezët kanë klishen që janë arogant dhe indiferent. E di, indiferent jomë në rastet kur duhet me qenë, Arogant nuk e besoj që jam. Thonë për ty, Drena Bazi, mediat shkruajnë për ty erpasere dhe gojt e liga, thonë se zi e shpesh me pjesarët e bandës zig-zag orkestra. Jo, kjo kjo së qëndronë fare, sepse kam raporte shumë mira dhe shumë profesionale. Vërtet? A je në gjendje me qëra fjallat të më thuash me radhë dhe me shpejtësi pa mënduar emra dhe mbi emrat e tyre? Pa tjetër. A je vje? Luan Osmani, bas... Jo, këtu më shifë masi, këtu. Luan Osmani, bas gitar, Rinor Ukimeri, fizharmonik, Arjan Brendi, saksofon, Bekim Recepaj, klarinet, Reda Tasoni, bateri... Pes. Kush është tjetër? Opa! Brikaj Buga, saksofon, Gino Doja, tromp... Shtat. Ilir Vorpsi, trombon... Tet. Tet, këta janë bendi vogël, do me thonë. Tash, mështi theme dhe harqet, violinat dhe... Po pëse mund t'i thuash, i banë mund? Po i mbaj me në gjitha, sepse i prezentoj në gjitho koncert. Këngën e fundit e kam prezentim. Dhe është dashur, sepse kam bo shumë gabime, kam ngatru shumë herë emrat. Po, pikërishë, pa dhe të pyta, po nga këta të tetë. Për shumë, kë ke mikë? Ke njeri mikë, apo jo, janë të gjithë kolegë? Gjithë i kam mishë. Në gjithë vërdet? Po. Ske njeri që kemë shumë se tjetërin? Jo, gjithë i kam mishë. Tani, që di e madhe Drenë është, që ti më numërove gjitha emrat bandës, dhe mbi emra, dhe ske një gocat i e brënda më plak, ske as i vajzë. Gocat i kam
te kjo varianti i bendit madh, që po bëj këto koncerte dhe mdha, që janë që shënojnë 10 vjetorin edhe promovimin. Si ka mundësi ti për shkak që ti je një djalë që të duan gocat? Apo jo. Si ka mundësi që s'ka shkuar në mendje që të aktivizosh në bendin tënd të vogël? Taksizot e dy dhe dy ose tre vajzë. Po problem, sepse janë instrumente të rënda dhe për shkak të trompës një goc rrallë herë të ndodh në Paris ta takosh, po jo në vend. Po, bravo. Trompa nuk i bie dot, një shqiptar është vështirë. Sepse edhe kërkon forcë fizike shumë të madhe. Instrument tjetër që mund t'i bjerë një goc, bateria do ishte shumë seksi për një goc. Po, bateristë, për shkak Lenny Kravitz ka bateristën në femër, po unë s'jam Lenny Kravitz. Nuk e gjetur akoma. Jo, ti mund mos ishe Lenny Kravitz, po mund të ketë për shkak një bateristë femër. Po nuk ka, unë nuk njoft paktën. Dakor. Po ti ishte thua ti do vinte të prezantoj. Pa tjetër që po. Po, tjetër instrument në bandat tënde çfarë? Po, për shkakun kam pas, për 3-4 vite kam pas një gocë që ka luajt klarinet, ka qenë shumë e mirë. E bukur e po, ajo u martu dhe pas ta e la. Roman, si që ndodhë. E kanë gocë atë iqë, po u martuan, ati ka një... Edhe në la keq. Gocët e shkreta kërë me ndonë gjunaj. E gjunan kuptimin një ose duhet e vi në vi gjunos, se ato janë goca, ato janë njësoj si ne. Po duhet them, kërë me ndonë se saj pa drejtë është jeta, gocat janë shumë të mençura se sa çunat. Edhe më të pjekur. Por dy gjëra i pengojnë që ti kalojnë çunat. Një kur i vin ato, çdo muaj duhet të kenë, çdo muaj kanë një javë që kanë një problem apo jo. Dhe dy kur martohen plak. Dhe i nuk është punë martese, se martohet e burri, po ajo duhet të lindi plak. Sa të mërshme kur e mendon. Pra imagjino një femër do të bëj karrierë për shembull, ku diun, kjo që sapo të thi, dhe paf papritur ikën se u martua plak. Vështirë. A morali fabulos është i thjeshtë, gjithë ju që jeni talentuar do të bëni karrierë, kujdes duhet të gjeni burrin që t'ju mbështesin karrierë. Mos jeni një burr që t'ju heqë nga karriera plak. Këtë me siguri e ka heq burri. Adrian, me siguri. Kam frikë se po. Ka qenë xheloze, ka thonë jo lere këtë punë se. Po gjërat e zakonshme në shoqërinë tonë. Ishte e bukur. Interesante. Simpatike. Simpatike. Mm. Dren, me qira fjala, thonë gojtë e liga dhe media dhe portalet, gjithandej, se ti ke fiksim gocat e ekranit, gosi të punojnë për televizion, është si qesh. Dhe se ke pasur lidhje të shkurtra me shumë prej tyre. A është e vërtet? Ka diçka të vërtet. Ka diçka. Ka dhe diçka që... Tani të momente me këj e drenë, ma thuaj ti që mos të plasu në emrin. Tani momentalisht, jo si jam në askon. Ja, bëm mirë të ma thuaj drenë, sepse po se thetit dhe a them vetë kështu gjë. Mirë. Thuje në është atë e dinë, unë e se di. Unë e se di, sinqeresht. Nuk e asë një tani të momente? Po pse? Sonte jo. Ah, sonte jo. Ta dje po. Dhe ato s'ka qenë vinë me njerë drenë, sa po i afrohesh ti. Vazhdo të shkosh më të bloku të lokali jot i preferuar, nuk po e themi emri se nuk lejot. Besoj që po. Vazhdo atje. Po. Dhe muzika i të përqenë ty atje pak. Po, kam sa lokalet preferume në tyre. Po, pra. Vazhdo të shkosh atje. Mm. Do i gotë dhe në orte. A? Po. Ja, për shumë, një vajzë që tani më kujtuaj, që të kam parë njërë ty para shumë viteve, nuk e di tani do të kesh mikesh, po s'ka lidhja, mikesh. Po? Është Mariza Ekonomi. Po, Mariza në ekonomi. Ku është Mariza, Dren? Se di. Me atë zëtë hollë, ku është Mariza? Nuk e di, Mariza si kam po një kongë dhe prandaj kemi bashkunu një kohë. E di pra, e di. Po që rinit pri në i gotë bashkë për qef ishit grupa të erë. Jemi taku. Mm. Mariza s'dijet ku është. Se kam po. Pra, Dren, edhe pse je vetëm 33 vjeqë, moshë e Jezusit, le të themi që bota ka ndryshuar pak dhe për ty, Dren. Shumë njojë të tua të vjetra, tashme nuk ekzistojnë më. Ja zhdukur, Dren, apo jo? Është dinamika jetës shumë shpejt. Është dinamika jetës. Po ty të vjen keq për të, je nostalgjik, apo ti shikon vetëm për para, nuk kthesh asnjëherë mbrapa? Unë kam një aftësi që kam qef gjithmonë shkoj për para, edhe nëse shkoj me hap të gabum, unë kam qef me shkoj për para. Më mirë për para, sa të kthesh mbrapa? Unë kthej mbrapa. Në kam princip. Pyetën kur e mendonej. Dren, mbreti natës që e koncerti rezitar që ti do bësh, të e në qofë se zbirëshi, edhe po ra merr një çadrat. Dhe ku i dihet. Ndaj Dren për të falendëruar që merr dhe sonte dhe për të promovuar siç duhet të koncertet tetar që ti e mban në Tiranë, Afiteatri të Liçeni, në orën 8 darkës, të enjtën që vjen 27 shtator dhe me që quhet mbreti natës, le ta testojmë Dren se sa mbreti natës je ti, intervista e quhet mbreti natës. Drena Bazi, e dua natën, sepse mund t'i shkruaj tekstet e mia mes yjesh. Po apo jo, Dren? Po. Po. Shif shpyetësori janë këtoj, që mos lodhet fare i ftuari, fare, mjafton thot po ose jo. Gjithçka e mbajun për sipër, e kupton?
A Dren, bukur apo jo? Sa të rishtë me ndohesh, lo, lo, lo. Dren, e dua natën sepse gjatësaj të gjitha ngjyrat e ditës duken njësoj. Pra mund të shoh bardhëzi, po apo jo? Po. Natën fakt është bardhëzi gjithçka kur e mendoni, ha? Je dakord me mua? Po, po, patjetër. E dua natën, mund të thot Drena Bazi, sepse vetëm gjatësaj mund të shijoj vetmin. Po. Po. E dua natën, thot Dreni, sepse vetëm gjatësaj mund të marë frym lirisht. Po. Po. Dakord, mund të jesh gjithmonë me një femër, siç është Dreni. Pa ajo s'të le të marrë frym lirisht, plak, sepse është frymë e saj që është aty afër dhe që... Ka i moment që... A, Dren, ka i moment njëri u që... Psht, e dakord e mua? Dren, e dua natën, thua ti, ti në fakt se thua fare, unë mendoj që mund të thuash, e dua natën, Dren, e dua natën, mund të thot Dreni, sepse gjatësaj mund të shijoj lindjen e ditës. Shumë e vërtet, po. Shumë e vërtet. E dua natën, sepse vetëm gjatësaj besoj se Zoti ekziston. Jo. Edhe gjatë ditën e beson. Po. E dua natën, sepse ju përket që i flinjve, pjedashtve, prostitutave, edhe gjitha tyre që nuk din të vdesin. Po. Pyta! E dua natën, sepse ajo nuk më gjykon, por ma heqë dhe atë pak gjykim që kam. Po. I rehat nga qafë e lartë, plak. E dua natën, sepse është e bukur, sepse është bukur që të besosh në dritë kur ndodhesh në errësirë. Ty? Wow. Da. Po, dhe kjo po, me qenë se thamë gjitha po, a ka diçka për jo këtu? Nuk e di, jo, po si të vi, si të vi nuk je detyruar. E dua natën, se gjatësaj dali në dritë mendimet e mia më perverse, mund të thua është i Drena Bazi. Po. Po, sakt. E dua natën sepse gocat kanë nevojë për errësirë që të shkëlqejnë. Po. E dua natën sepse e vetmja gjë që bëj më mirë gjatësaj është të numëroj delet. Po apo jo? Jo. E di çdo më thon që të numëroj delet, është jargon. Po po e di. E di çdo më thon. Çdo më thon. Ma thuaj drejt zonë. Pastaj. Jo, ma thuaj tani, nuk është jo, nuk është dojë gjë e keqe. Edhe vazhdojmë. Ti me siguri duhet dish diçka ndryshe nga ajo që di unë. Sigurisht, prandaj s'po. Atëre, atëre, e dua natën se vetëm ajo gjë që bëj më mirë gjatë saj është të numëroj delet. Do të thot në jargon. Është momenti kur partnerja e dashura të thot, vazhdo, vazhdo, numëro delet ti, që do thot, s'ke seks me mua sonte. Okej, okay, paka shumë njëjtin variant e dia. Se s'ma the Dreni, vazhdon ti jesh djali turshëm Dren? Jo, jo, s'është puna e turshme, po. Mm. S'desha me zgjat shumë. A dakor. Se shkesa të duket që ke një ankth? Jo, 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 mirë jam shumë. Ke kohë deri tani? Po, më kam shumë kohë. Sot është e premte. Premte. Ke akoma edhe paka shumë 6 ditë apo jo? Kam kohë. Ti do thotë tani do bësh ndonjë provë apo jo këto ditë? Do bëjmë provë, do bëjmë. Do shkoni atje? Është një ekip shumë i madh që po merret me organizimin dhe kam ndihmës shumë të madhe. Mm. Dren, me gjëra fjala. E dua natën mund të thuash di sepse të gjitha macet janë gri. Natën, të gjitha macet janë gri. La nuit, tous les chats sont gris. Natën, të gjitha macet janë gri. Shiko e po të duash. Ja po, nuk them ti shikosh me dritat e makinës. Po po, çfarë çfarë. Kur shikon natën macet pa drita, janë të gjitha gri blak. Çudi e madhe, si ka shkuar në mend. Filloni ta shikoni këtë gjë që u thash, ja ky moment, thoni po. La nuit tous les chats sont gris. Ku i ku kitara Sofi? Tu këtu është. Bisha ka. Dren. Në me se do ma mbyllësh para se si ikësh me 15 sekonda. Ah. Unë mendova se vetë një këngë, po. Jo. Besoj se do ishte i mjaftueshme. Ja, kjo m'pëlqen. Pra, ishte modest në fillim, Stari që është star, është modest në fillim, por nuk mund të jetë në fund, sigurisht. Pëlqeu kjo? Shumë. Në stilin e veshjes, do ma thuash para se ti ikësh paktën, sepse të gjitha gocat që shohin tani dhe çunat, jam kurioz që do kishin dëshirë të ishin në vendin tënd. Të veshur kështu si ty. Se di, kjo veshja është shumë personale, besoj. A se vën dyshim, por mënyra, xhaketa, mënyra si e mban këmishën,
lloji këmishës i ke veshur, pantallonat lëkur, këpucët me atë ngjyrën, është gjithçka perfeksion plak. Faleminderit. Kush merret me veshën tënde dren, merresh ti vet? Vesh vet. Nuk ka asnjëri që të thotë për shume që dren. Jo, prind. Kur rastisin. Si prindri? Nuk këshillojnë, po. Si afut kot. Po, po. Për shkak për këtë rast i kam pyet prindrit. Ma si afut kot. Po tallesh tani? Jo, s'po tallem fare. Po shne prindet e tu që e kanë që janë kështu kaq të. Po edhe ata dinë më vesh bukur, vishëm. Vërtet? Po. I kam prind të ri, janë. Sa vjeç është babai dhe nëna? Po, janë 58 me 56. Janë relativisht të ri, po. Dhe mamaja quhet? Shqipe. Shqipe, që se na shikon. Djalin e ke të paparë. E, Dren, faleminderit që më erdhe. 27 shtator, e njëte, ora 8 e darkës, kapeni Drenin bashkë me Zig Zag Orkestra, dhe jo vetëm, te amfiteatri Liçenit. Bravo, Dren, jemi.